Edhe ky është një produkt viral që quhet Color Bloom Liquid Blush prej She Glam. Kjo është nuanca on point, njëjtë sikurse edhe kontura. Kjo ka të njëjtin pakitim, pra është i njëjti koncept kështu me brush, që ka një nuancë goxha e ndezur e ngjyrës pembe. Po më pëlqen shumë ky aplikatori që ka me zvungjer, ke shumë e lehtë mu përhap, e tundim pak që me u shpënda produkti mirë, po vendosi veç pak, shumë pak, shkak që po duket një nuancë pak ma e ndezun, dhe nëse është e nevojshme mundemi gjithmonë me shtu produkt, është ma e lehtë me shtu produktin se sa me largu produkt pasi që e kemi vendosë në fytyrë. Dhe kështu me një brush, lehtësisht e përhapim në fytyrë. Nuanca po më pëlqen shumë, kur po përhapet nuk po duket aq e ndezun sa u duk kur e vendosa si fillim në lëkurë. Edhe këtë produkt u përhap shumë lehtë. Nuk e fare e vështirë me përhap. Po më pëlqen që nuk ka edhe shumë pigment, sepse tek blush nuk i pëlqej ato blush që kanë pigment të tepërt, se shumë lehtë pastaj mundemi me apliku ma shumë produkt se sa që duhet. Po duhet ta keni parasysh që pa kujdes nëse keni nuancë të mbyllë si kjo, përshkak që vetëm dy pika të vogla ndoshta e patë në fillim që i aplikova dhe janë mëse mjaftueshëm si blush. Tash mundemi me vazhdu me pudër, nëse s'ka bëj është edhe një pudër këto brenda. Po, kjo është Insta Ready Face and Under Eye Setting Powder. Na falë për gjuhën angleze, po krejt produktet i kanë emrat në gjuhën angleze. Edhe kjo një paketim shumë cute pink, të shohim se si duket brenda. Okej, po duket që e ka edhe një pjesë këtu. Okej, që nga kështu njëra pjesë pudër kompakte, kurse tjetra pudër e lirshme, një nuancë në gjyrë pink e letë. Ka kohë që jam bo virale këto pudrat me nuancë të letë pink, për këtë pamjen shumë naturale në gjyrë pink të blush edhe të pudrës. Kjo po më intimidon pak, përshkak që po duket gogja pink, nuk kam përdor as njëherë ndo një pudrë kompakte me kësi nuancë, po si fillim po e përdorim këtë pudrën e lirshme. Të shohim se si po duket në lëkur. E shtrim edhe njëherë mirë këtë pjesën e korektorit, që të mos na mbetet ndo një vi. Dhe kështu pak me sfungjer, marim pak nga produkti. Produktin e tepër gjithmonë e vendosim këto sipër në dorë. Dhe fillojmë duke e shtri poshtë syve.